Lexon Marseda Tahiri, Pamundësia një narrative të re në politikën shqiptare, nga Gilman Bakalli. Kur aktorët politik e lën fjalën dhe i drejtohen rivalëve, duke i gjuajtur me histori seksi, shukriu dhe dhune, roshi, të cilët janë sa për 1000 fjalë, kjo na bën të mendojmë se lufta politike ka dalë nga teatri i përditshëm dhe ka zbritur në terrenin e betejës së pushtetit për jetë a vdekje. Ky është momenti për të hedhur një sy të shpejtë narrativave të secilit kamp, mënyrës pra se si stoliset diskursi politik me histori dhe anekdota. Demokratët janë hjelltar të historive të mëdha, të cilat për shkak të ngurtësimit të tyre i strehojnë pak a shumë të paradigma e restaurimit. Historia që ata tregojnë në variacione të ndryshme ka këtë strukturë bazë. Dikur në botë ekzistonte tregu i lirë, shteti e la ekonominë të lirë, të prodhonte dhe të krijonte vende pune e mirëqenie. Vlerat kishin vlerë. Pastaj erdhën komunistët dhe ja morën frymën ekonomisë me ndërhyrje shtetërore. Pastaj erdhën socialistët dhe shkatruan vlerat e dikushme duke nxitur imoralitetin. Shihni Ramën lakori që bregdeteve të Evropës, shihni që po i bën kushtetutes. Po legalizon tinëzisht martesat gay, e tjerë, e tjerë. Ky narracion ka në thelb logjikën e restaurimit. Kërkohet një rikthim të gjendja ideale, një rikthim në parajs, të cilën në një farë mënyrë një gjithkush. E bukur e logjikës restauruese është se për ta praktikuar atë, nuk të duhet as edhe një shkëndijë inteligjence. Nuk e pse merresh as me problemet e së tashmes, as me zgjedhjet e së ardhmes. Nuk e pse u as forcon fantazinë qytetarëve, duke ju kërkuar të imagjinojnë një të nesër më të mirë, e as t'ju tregosh rrugën drejt saj, sepse gjithçka që duhet për përshkrimin e gjendjes ideale ka ekzistuar dikur dhe është e njohur tashmë. Kurse narracioni i majtë i socialistëve pra, nuk merret me historitë e mëdha, por përdor rrëfimin e vogël anekdotik, përjetimet të njerëzit të thjeshtë, të tipit Nën Ferideja, si provë si dëshmi ilustruese për argumentet politike komplekse. Refuzimi i historisë së madhe për të majtët nënkupton të rrëfesh si do të jetë për secilin prej nesh, kur të jetë ndryshe nga ç'është tani. Ndryshe nga narracioni konservator, i cili flet zgjedhësit si kolektiv, historitë individuale anekdotike të retorikës së majtë që i serviren publikut, i japin këtij të kuptojë se politika e trajton atë si individ, me dëshira dhe fantazi autentike. Nëse narrativa e majtë kërkon të ndryshme dhe autentiken, modeli konservator i restaurimit ka nevojë për të keqin dhe për të keqen. Si ndryshe mund t'u shpjegosh ndjekësve të tu se ky realitet ka degeneruar dhe po shkon drejt fundit. Logjika ta do se një retorike së keqes mbahet ndezur nga opozita që kërkon të mbajë gjallë elektoralitetin. Mirë po Berisha për shembull ka treguar se retorika e restaurimit mund dhe duhet të vazhdoj edhe pasi ka fituar zgjedhjet. Rivali i brendshëm zëvendësohet nga armiku i jashtëm, shpeshherë si ambasador. Retorika e djathtë na mban vazhdimisht pezull. Si do ta mposhtë dhe shkatroj heroin, rivali i lig? Çfarë pisllëqesh fsheh akoma ky maskara, të cilit do i marrin vesh me kohën? Histori pra që thuren me lësitë e filmave action, a la Chuck Norris. Ku tamam, si në këto filma, fabula i nënshtrohet logjikës së rritjes së intensivitetit, të shkatrimit, dhunes dhe hakmarrjes. E bukur e kësaj historie është se për ta mbajtur publikun në formë, për histori të tilla nuk nevojitet ndonjë inteligjencë e veçantë. Mjafton pak fantazi e ndyrë, kreativitet përveç e sadist. Aktualisht kampi i djathtë ka paralajmëruar histori të tjera me të keqen. Si mund të dilet nga kjo retorik? Gjasat për një narrativ të re jam thuajse zero. Për demokratët e Berishës, kjo është në natyrën e gjysë. Narrativa konservatore për definition nuk mund të na tregoj një histori të re, por thjesht histori, të cilat në thelb flasin për pandryshueshmërinë e saj. Vizioni i saj është në thelb të një revizion, një rikthim ciklik tek e njohura dhe e njëjta. Retorika së majtës mund të jepte më tepër shpresë për një narrativ të re, por edhe kjo është e pamundur, sepse e pamundur të prodhosh përfundësisht histori, sidomos për atyre historive që bëjnë çdo individ të ndorrojë. Shkurt pra, për arsye të ndryshme, e majta dhe e djathta nuk janë në gjendje t'ju japin zgjedhësve nëpërmjet një narrative të qartë, një përfiturim të saktë të asaj që konsiderohet jetë e mirë.
As të djathtet, as të majtet nuk mund të mbajnë me një fjalim që fillon me formulën proverbale. I have a dream. Ëndra ime është. Aktualisht e vetmja histori e re që dëgjojmë është apeli retorik i një qytetari ideal, i cili e pyet politikanin: "Lër historitë, po më trego si do të përfundoj historia jote."